ceremoniali me fytyrat vrerosa, besoj që i dha një mesazh të ketë gjithë shqiptarëve për atë që mendojnë. Megjithatë, të kthemi ke Albin Kurti, nga përshtypjet personale, edhe mua nuk më pëlqen as nacionalistët as populistët. Në karrierën time politike jam shkputur gjithmonë që në fillim nga këto rryma, dhe nuk i sjellin gjë kombit. Vetëm e dëmtojnë. Dhe besoj që të gjithë kemi shpresë. Pse kemi shpresë në atë pjesë të kombit që deri tani për fat mirë ka qenë ndryshe nga ne. E kam thënë njëherë, kur shkojnë Kosovë ndje veten lirë. Kur vinë në Shqipëri, kam përshtypjen që jemi në restaurim. Nuk do të shoh që jemi pa atë ku kemi qenë. Do 30 vjet kot. Jemi në restaurim të plot të establishmentit ku do familjar, klanor, që përmbysëm në vitin 1990. Pa ata kemi, pa ato fytyra, pa ato ngjarje, pa ato mënyrë që do të kapi çdo gjë ta kontrolloj sot pas betimin me letër. Po ku jemi çanum? Si mund të bëhet betimi me shkrim? Po kjo është, kjo të dalë edhe këtë mund t'ja bësh një popull si shqiptarët, po nuk ja bën dot në Kosovë. Jeni sigurt që në Kosovë ngjarje të tilla nuk ndodhen. Edhe kjo është shpresa e ime për Albin Kurtin, të ndërtoj një vend brenda kombit shqiptar, ku shqiptarët janë shqiptar. Kaq, kjo është shpresa ime. Do të vëllë roft Albin Kurti.